Në kuadër të projektit për më shumë siguri në trafikun rrugor, televizioni Koha vazhdon që të publikojë oraret e kontrolleve të policisë në rajonin e Tetovës, respektivisht se në cilat pika do të jenë të vendosura radarët e policisë, me qëllim që qytetarët edhe të kenë kujdes por edhe të mos u shqiptohen dënime, pasi që kohët të fundit është rritur dukshëm numri i dënimeve për shpejtësi. Kështu në bazë të dhënave zyrtare në kuadër të planit operativ, nesër dita e martë, më 23 maj, policia me radar do të jetë në këta vende në rajonin e Pologut. Nga ora 9 deri në orën 11 dhe nga ora 13 deri në orën 15 në autostradën Shkup-Tetov, në vendin e quajtur Uji i Ftohtë. Nga ora 10 deri në orën 12 në bulevardin Marshall Tito tek Ish Monopoli. Dhe nga ora 20 deri në orën 22 në bulevardin Vidoja Smilevski Bato tek qendra sportive. Në bazë të dhënave zyrtare në kuadër të planit operativ, të mërkurën më 24 maj, policia me radar do të jetë në këta vende në rajonin e Pologut. Nga ora 10 deri në orën 13:30 minuta, Shkup-Tetov, në vendin e quajtur Uji i Ftoft. Nga ora 17 deri në orën 19:30 minuta, në autostradën Gostivar-Tetov në kthesën për në fshatin Zherovjan. Nga ora 9 deri në orën 11 dhe nga ora 15 deri në orën 18 në bulevardin e Ilindenit dhe në bulevardin e rrugës industriale.